Vit në kaluar ishte direkte mbas pandemisë dhe njerëzit dolën nga shtëpitë me dëshirën për të bërë pushime. Mund të kishim pak lek, por menduan që një herë jetojmë, hajde të bëjmë pushime se kaluam një situatë vështirë. Ndërsa viti tjetër nuk ishte më hajde se do bëjmë pushime, se krijoi një vazhdimsi të pasigurisë. Domethënë nëse vitin e kaluar njerëzit menduan hajde se kaluam, si vjet u krijua një trysni dhe një depresion akoma më i madh, që kur do i vi fundi kësaj pune. Dhe si thua, ky stres shkakton si thua edhe të ata që i kanë pak lek, shkakton një bllokim tërësisht të turizmit. Dhe kjo ndodhi faktikisht, shumë veta janë ankuar që si vjet ka qenë akoma më keq se ç'ishte vjet. Do me thënë, edhe nga ana ekonomike dhe nga ana statistikave, ne nuk kishim lëvizur një person në të mesmen e përgjithshme. 30 e kishim mesataren par vjet, 30 e kishim dhe si vjet. Do me thënë, vjet, 30 e kishim dhe si vjet. Do me thënë, nuk ishte pun marketingu, nuk ishte pun kushtesh, nuk ishte është çështje shoqërore, ekonomike dhe deri diku dhe psikologjike. Njerëzit nuk ndihen të gatshëm të sakrifikojnë kursimet e fundit për pushime në një situatë pasigurie shëndetësore, ku gjithë e dim duhen 10.000 euro të dalësh nga një situatë jo e mirë shëndetësore.